Nëse vajza me cilën ti do të dashurohesh. Ju thot se është vajza e një politikani. Do të shkoj me të? Pa problem. Do të thonë se s'prish punë që është e një partisë që ty të pëlqen. Jo, bile më kishtë dokë ma interesant. Ma sfiduse. Do të thonë vetë vendosje jo. VV, jo. S'është problem. Në PDK, në LDK banë. Ma interesant i shkon PDK me konë. Vjerin me pas PDK-s. Me pas vjerin e PDK-s. Para në që shinkon darkat familjare. Shohi vërtet. Dhe pitja e fundit. Nëse na jepet mundësia me dhonë Albin Kurtin e me marrë Diramën, do t'a bëje këtë? Jo, absolutisht jo. A, nëse... Jo, absolutisht. Edirama e ka vish një sen të mirë që din mu vesh. Po për ndryshe, Edirama është katastrofë. Edirama dhe Vučići janë dy lidert në Balkan përëndimor që janë ma problematik prej krejtve se janë të involvu me mafit lokale dhe internacionale. Kjo nuk është që për thëmën, të a thëtë Departamenti Amerikani Shtetit në raportit e veta për qdo vjetë, por që për që din tonë, këto nuk dalin qatë shumë media, apo jo? Pak diçka me dalë për Albin Kurtin që ka thonë Departamenti Amerikani Shtetit ka ra liria medjes, kalët Kosova, për Edirama 10 vjetë në mënyrë konsistente raportohet në Departament Amerikan të Shtetit që Shqipnia aven transitit drogës dhe bandave të krimit të organizum, ku kryeministër është Edirama, apo jo, s'munët 10 vjetë me konë kryeministër e mos me qeni involvum e ajo me ndodhë vazhdimisht. Njëjtë është Vučići. Biletash që po flasim, Vučići t'i ka dalë në New York Times një artikull të për i gjatë që i ftoj qytetarët me ledzu ku do që e kam përkthy mediat, që kalëzën lidhjet e ti me bandat. Edhe veç muni me pasa interesant është që është këty në dyve ju pengan shumë Albini, se më duket që Kosova, duke qenë mes të ty në dyve, është teritori që nuk e lejan me qarkullu ma fin prej Shqipnis në Serbi, e pse o kjo me rancirë se Shqipnia ka port edhe prej Shqipnis lidhët me botën barë. Okej, supozo që ke fuqin për mi ndryshu tri gjana specifike në Kosovë, qka do të ndryshoje? Sistemi në arsimit, shëndecis, edhe që të botën e kulturës, artit. Mi kësha botë tri intervenimet të mëdhaja në arsim, shëndecije dhe në artë. Në artë i kësha dhonë shumë a shumë rëndësi arteve klasike, muzikës klasike. Kësha, për shambull, mu më të rëndit faktit që në piktur, nuk, më thonë, sot del dikush, prej si e krymë fakultetin e pikturës, pa qenë gjendje me përsërit me mi u afru, një pi vrej pravet, mi e shtravet mlaj. Oke. Adin del me qëto stërpikat e shekullit ton, ose edhe shekullit që e lam pas von, edhe qaj është piktori. Jo, menoj që qëtu jënë do gjana që si jënë të shku mirë.